Shqiptarët e pritën në shtëpi ndërrimin e viteve. Megjithatë, pandemia nuk zbeu festimet organizuara nga autoritetet. Fishekzjarre dhe rrugë të boshatitura. Kjo ishte atmosfera në Vlorë. Në librash spektakli fishekzjarreve, undoq nga balkonet e shtëpive. Festime pati edhe në Berat. Sheshi qëndror në Fier, ku dikur mbushej me qytetarë që prisnin ndërrimin e viteve dhe uronin njëri tjetrin. Këtë vit ishte bosh. Edhe Kuksit, këtë vit mungoi atmosfera festive. Në Lesh fishekzjarët u hodhën nga Kalaja për të shmangur grumbullimet.